Do të diskutojmë në këta hapësirë interviste për zhvillimet politike në Maqedoninë e Veriut. Kam në lidhje të drejtë për drejtë me Skype zotin Zekria Mexhidi, që është koleg gazetar. Zekria, të përshëndes, të falenderoj që gjete kohën për bisedën. Përshëndetje dhe ju falenderit për ftesën, Gjoj. Faleminderit ju. Ndërkaq, këtë javë u votua për herë të dytë radhazin kryet parlamentit zoti Talat Xhaferi në bazë të marrëveshjes mes LSDM-s dhe BDI-s. Gjatë javës ardhshme pritet në fakt një tjetër seancë për vot besimin e qeverisë. Çfarë po ndodh konkretisht në optikën tuaj? Gjoj, pas arritjes së marrëveshjes javën që lan pas me LSDM-s dhe BDI-s për të bashkëqeverisur me një mandat 4-vjeçar në vitet në vim, pra kemi në fillim të javës është paralajmëruar, pra nga dita e nesërme, është paralajmëruar se do të duhet të caktohet nga ana e kryeparlamentarit Talat Xhaferi seanca e radhës e votimit të qeverisë së re. Pra fillimisht pritet që mandatari Zoran Zaev të propozojë programin qeverisës pra të qeverisje së ardhshme dhe më pastaj krye parlamentari Talat Xhaferi do duhet të caktoj seancën ku me vetëm pik të rendit të ditës ku do duhet të votohet qeveria e re. Do thëja që kjo përbërje e re qeveritare pritet të jetë me disa ndryshime, kësaj radhe do të kemi disa ndryshime pra sa i përket numrit të ministrive, pra nga 26 ministri do të ketë do të ketë vetëm 19 ministri, pra 7 më pak se sa përbërja e kaluar. Pra është një ndryshim i cili është bërë nga mandatari Zaev, por edhe nga zoti Ahmeti, për shkak të arsyetimit që kanë dhënë të asaj se Maqedonia me një numër kaq, me një numër prej 2 milion banorësh, nuk janë të nevojshme më shumë se 19 ministri. Pra është bërë reduktimi i ministri dhe kësaj radhe do të thoja që shqiptarët për herë parë do të udhëheqin me 3 ministri kryesore, pra që nuk kanë pasur më herët, është Ministria e Financave, është Ministria e Shoqërisë Informatike dhe është pra Ministria e Pushtetit Lokal, por edhe do thoja që kryetari i parlamentit që edhe pse është kemi pasur edhe në përbërjen e kaluar, por do ta kemi edhe në një mandat 4-vjeçar, pra është një nga pozitat kyçe në Maqedoninë e Veriut, pra në postet e larta udhëheqëse të shtetit. Dhe padyshim që përbën një lajm të mirë se do të kemi sërish pra seancat e Kuvendit të Republikës së Maqedonisë së Veriut do të udhëhiqen nga shqiptar. Është komentuar gjithsesi numri i ministrive që ka përfituar BDI-a, gjithashtu për herë të parë zëvendës kryeministri i parë do t'i përkas shqiptarve. Është kjo çështje letrash, pra emrash zyrtar që drejtojnë institucione, apo duhet ketë një punë më të thellë në raport me të drejtat e shqiptarve dhe avancimin e tyre në Maqedoninë e Veriut? Atë gjoj, u paraqit kjo çështje zëvendës kryeministrit të parë shqiptar që do tjetë që është propozuar nga BDI, Artan Grubi, ishtë deputet që ishte në përbërjen e kaluar, u njoftua si një post mjaft i rëndësishëm që do të ketë të drejtën e nënshkrimeve në rast kur do të mungoj zoti Zaev, pra kryeministri, pra u raportua se do të jetë me nënshkrim të ndërlidhur, pra kryeministri do të ketë nënshkrim të ndërlidhur me zëvendës kryeministrin e parë, por rezultoi që nuk është ashtu. Edhe pse akoma zyrtare nuk është publikuar marrëveshja e plot mes BDI-s dhe LSDM-s, por vetë mandatari Zaev tha se nuk është çështje e ndërlidhjes, pra të nënshkrimeve mes dy këtyre posteve, pra mes kryeministrit dhe zëvendës kryeministrit, dhe thoja që do të jetë më shumë post teknik i cili do të zavendësoj, apo administrativ do të quaja, që do të zavendësoj zotin Zaev në rast të mungesave që mund t'i ketë në udhëheqjen e seancave të qeverisë, se sa ndonjë zë i fuqishëm apo ndonjë kompetencë vendimarrëse që mund t'a ketë ky post apo ky zëvendës kryeminist që do të jetë në qeverisën e ardhshme.
Edhe doja që sërish shqiptarët kanë pasur edhe në të kaluarën zëvendës kryeministër në qeverinë e Republikës së Maqedonisë dhe do thoja që nuk është se ka qenë ndonjë përfitim i madh apo që ka pasur ndonjë ndryshim drastik në vendimarrjet e ekzekutivit. Por gjithsesi presim ditët në vazhdim, pra por edhe në momentin që do të votojë qeveria e re, presim të publikohet marrëveshja e plotë për shkak se Joy në opinion akoma nuk janë të bërë të ditura marrëveshja e plot, detajet e marrëveshjes së qeverisë së ardhshme, por edhe drejtoritë dhe agjencitë që do t'i ndajnë këto dy parti koalicionuese. Pra presim ditët në vim për të parë por edhe aspektin juridik si stash të ndërlidhjes së nënshkrimeve që kanë paralajmëruar. Pra BDI e paraqet si një zëvendës kryeministër me kompetenca më të mëdha, por në anën tjetër zoti Zaev thotë që nuk është kryeministër, nuk është zëvendës kryeministër që do të ketë ndonjë rol shumë të rëndësishëm për post zëvendësimit të tij në raste kur do të mungojë ai. Po, në shoqërinë e Maqedonisë së Veriut, si po komentohet kjo marrëveshje në radhët e qytetarëve, a duket se mund të thellojë më tej bashkëpunimin mes dy grupeve etnike apo shkon drejt përçarjes së saj? Jo, do të thëja që zgjedhja e krye parlamentari Talat Xhaferi në 2016 mendoj se ka thyrë, ka shënuar një hap para, apo ka quar një hap para shoqërin, që dy shoqëri, dy komunitete që jetojnë më të mëdha në Maqedoninë e Veriut, pra Maqedonasit dhe Shqiptarët. Zgjedhja Talat Xhaferit, por edhe udhëheqja e seancave në gjuhën Shqipe, pra të një institucioni kaq të lartë si është legjislativi, mendoj se ka bërë pak më të pranueshëm edhe në palën Maqedona se avancimi i shqiptarëve në pozitat kryesore. Duhet të theksojmë se zëvendës kryeministri Bujar Osmani që ishte për çështje të integrimeve gjatë gjithë pandemisë ka pasur një rol shumë aktiv në menaxhimin e situatës. Do të thoja që më aktiv se sa vetë kryeministri teknik që ishte Oliver Spasovski dhe do thoja që shqiptarët është ndryshuar ajo bindja ndaj shqiptarëve se shqiptarët nuk është se nuk din të udhëheqin, shqiptarët janë të aftë të udhëheqin udhëheqin madje edhe krizat të kësaj rëndësie siç është koronavirusi dhe siç është. Do thoja që ka shënuar thash progres ajo qasja e Maqedonasve ndaj shqiptarëve, por edhe ndaj aftësive tona si shqiptarë, si komunitet që jetojmë këtu, dhe është kuptuar dhe edhe kësaj radhe marrja e Ministrisë së Financave për parë nga një shqiptar që do të drejtohet pra nga Florin Fatmir Besimi, në fakt, pritet me një optimizëm për shkak se i njëjti ka qenë edhe më herët në poste ekzekutive, ka qenë ministri i ekonomisë, ka qenë ministër në kohën e VMRO dhe pëmënesta në kohën e Lyubcho Georgievskit. Pra do të thëja që shqiptarët shihen edhe si që thashe edhe më heret, edhe si njerëz të aftë, pra profesionist që mund të kryen çdo pozicion qoftë ai edhe për të menaxhuar arkën e shtetit, pra buxhetin, siç është me Ministrinë e Financave. Ndërkaq, është komentuar gjithashtu edhe Ministria e Jashtme që do drejtohet nga zoti Bujar Osmani. Si është parë diçka e tillë? Mos gabojnë, do dhe kjo për herë të parë apo jo? Edhe kjo për herë të parë, pra shqiptarët do të përfaqësojnë diplomacinë dhe me këtë rast do të thoja që shqiptarët do të kenë tre ministra të jashtëm, tre përfaqësues të diplomacive në tre shtete, pra duke përfshirë Kosovën dhe Shqipërinë. Do të jetë diçka e re për shoqërinë, për të dyja komunitetet, por do të thoja që e pres zotin Osmani e pret një punë goxha e madhe, do të thoja në drejtim të hapjes së negociatave, Maqedonia pret hapjen e negociatave me Bashkimin Evropian, edhe pse, siç e thash, njëti person, pra i njëti zëvendës kryeministri, i njëti po Bujar Osmani ka udhëhequr zëvendës kryeministrin për çështje europiane, e cila ka qenë dedikuar për të punuar, për të implementuar reformat, por edhe për të udhëhequr bisedime me Bashkimin Evropian. Për post ministrisë së punëve të jashtme, tani zëvendës kryeministri për çështje europiane
europiane, do t'i kaloj partisë macedonase. Dhe do thoja që ky shkëmbim apo ky transfer mes Ministrisë së Punëve të Jashtme dhe zëvendës kryeministrit për çështje europiane është do të presim rezultate pak më pozitive në këtë drejtim, duke pasur parasysh se kemi edhe Nikola Dimitrov atë që ishte deri tani, nuk duhet mohohet edhe aftësia e tij, por edhe gjithë ato të bëmat e tij për arritjen e marrëveshjes për fuqinësi të mirë me Bullgarinë, por edhe marrëveshjen historike me Greqinë. Presim edhe njohje, pse jo, njohje të reja, por fokusi dhe ajo gjithë fuqia do të jetë këtyre dy figurave kryesore të diplomacisë së Maqedonisë së Veriut, do të jetë fokusuar në hapjen e negociatave me Bashkimin Evropian. Ndërkaj, Zekria, çfarë roli po luan opozita në këtë mes? Opozita shqiptare që është e përbërë nga Alianca për Shqiptarët dhe Alternativa vjen të jetë në koalicion edhe ashtu siç ishte para zgjedhjeve, por edhe në kuvent kanë paralajmëruar se do të bashkërëndojnë aktivitetet e tyre edhe brenda koalicion, edhe brenda kuvendit. Nuk me gjatë seancës konstituive ku zgjodh kryetari i kuvendit Talat Xhaferi, të njëjtit nuk votuan me arsye tymin se është shkelur vullneti i shqiptarëve, është shkelur vullneti i shumicës dhe ka bojkotuar zgjedhjen e Talatit Xhaferit si kryetar të kuvendit. Thirën në atë se ato i përfaqësojnë votuesit shqiptar për shkak se BDI nuk ka përmbushur premtimin kryesor që ka pasur pra kryeministër shqiptar. Një gjë e tillë është bërë vetëm në 100 ditëshin e fundit, pra në marrëveshjen e arritur mes LSDM-s dhe BDI-s, ja garanton kësaj të fundit kryeministri në 100 ditëshin e fundit të qeverisjes, dhe kjo kundërshtohet ashpër nga opozita shqiptare e cila ka paralajmëruar se do të bëj edhe rezistencë, por edhe me çdo kusht do të punoj që kjo qeveri të mos zgjas më shumë se sa të mos çojë mandatin deri në fund, për shkak se siston nuk është legjitime, është një lloj qeverisje e vazhduar e LSDM-s dhe BDI-s, e cila nuk ka sjellur asgjë të mirë për shqiptarët, por edhe për dy komunitetet. Pra, sipas vlerësimit tim, e presim një opozit të fortë kësaj radhe në kuvend. Shqiptarët kur nuk kanë pasur opozit, kur do të janë vitet e fundit nuk kanë pasur opozit të fortë me 12 deputet. Presim thash kjo opozit e fortë, por edhe qeverisja e BDI-s është sfidë në vetvete, por do të thoja që presim që zëri i shqiptarëve të dëgjohet më shumë se kur në kuvend. Përmendët postin e kryeministrit që do t'i takoj BDI-s për 100 ditë, si është komentuar diçka e tillë në radhët e analizëve, por dhe të opinionit publik? A shihet si një arritje apo si një diçka honorifike që do t'a marrë BDI-a për hir të premtimit? Do të thëja që duke pasur parasysh retorikën politike që kanë zhvilluar dy partit, por në njëra nan të zotit Zaev, i cili kundërshton të me çdo kusht idenë e BDI-s për kryeministër shqiptar, por edhe në anën tjetër BDI-n e cila thonte që kryeministri shqiptar do të bëhet sipas gjitha gjasave. Do thoja që dyja palët kanë bërë një kompromis, do thoja si LSDM-ja po ashtu edhe BDI-ja. 100 ditë shi kryeministrit në fund të mandatit, deri më tani Maqedonia ka pasur 100 ditë të fundit një kryeministër teknik, pra në çdo palë zgjedhësh është shkuar me një kryeministër teknik, i cili është përcaktuar nga partia fituese, por ka qenë me një mandat 100 ditor dhe i dedikuar për të përgatitur vendit për zgjedhje. Por kësaj radhe është paralajmëruar se marrëveshja e përgjithshme, e cila garantonte pra në çdo palë zgjedhje të ketë qeveri teknike, pra 100 ditë të ketë qeveri teknike me ministrët e punëve të jashtme, me ministrët e punëve të brendshme nga ana e opozitës, por edhe me disa dikastire tjera të opozitës, kësaj radhe është paralajmëruar se ajo marrëveshje shkon në histori dhe se 100 ditë që i kryeministrit nuk do të jetë teknik, por do të jetë nga radhat e BDI-s dhe do të jetë kryeministër me kompetenca të plota.
Si që thash edhe më herët, ka nga opinioni që të cilët e vlerësojnë si marrëveshje historike për shkak të edhe dikasterit të financave që marrin për herë të parë shqiptarët, që në një farë mënyre është një post mjaft i rëndësishëm. Por në anën tjetër kemi edhe kritika të shumta nga të opinionit për shkak se BDI me arsyetimin se BDI fitoi zgjedhjet duke premtuar kryeministër shqiptar dhe një gjë e tillë do të realizohet vetëm në fund të mandatit, pra 100 ditësh, sa do të jetë efektiv çështja e kryeministrit, pra sa do të jetë në dobit shqiptarëve 100 ditësh i fundit i kryeministrit shqiptar. Por gjithsesi, do thoya që dy palët kanë bërë kompromise në këtë drejtim. E kemi në njërën anë që Zaevi shkonte në ekstrem që paralajmëronte që do të bëj parti, do të bëj qeveri me Maqedona, si do të blej, do të marr deputet nga opozita maqedonase vetëm që të mos ketë kryeministër shqiptar, gjë e cila u zhduk pra si betimi i Zajevit pra në marrëveshjen me Ali Ahmetin. Dhe në anën tjetër e kemi zotin Ahmeti, i cili gjatë gjithë fushatës ka përmendur çështjen e kryeministrit shqiptar. Do thoya se e gjithë fushata e BDI-s është përqendruar vetëm te çështja e kryeministrit shqiptar, gjë e cila nuk u arrit. Pra 100 ditë është, unë do thoya sipas mendimit tim, është më shumë simbolike. Por nuk është për të nënvlerësuar, për shkak se çështja e kryeministrit për herë të parë të marrësh kryeministrin shqiptar në një shtet e cila është shumicë nga e populluar nga Maqedonasit, padyshim se përbën histori, por sa do të jetë efektive mbetet të shohim. Kemi edhe shumë ditë, na presin shumë vite, por gjithsesi thash do të shohim ditët në vim, do të shohim se si do të nisë kjo qeverisje, duke pasur parasysh edhe faktin se qeveria Zaev 2 hynë në një drejtim të vendit në një situatë kaotike me koronavirusin, në një situatë ku edhe ekonomia është në rënje, por edhe borxhi publik shënon një rritje. Është një, vërtet do të jetë një sfidë e re për qeverinë Zaev 2, meqense do të thoja kësaj radhe do të kemi edhe figura të reja në ekzekutiv, pra vetëm dy janë që do të mbesin, pra apo tre ministri do të mbesin. Do të mbetet ministri i shëndetësisë Venko Filipçi, që do të vazhdoj të drejtoj ministrinë e shëndetësisë. Do të mbetet zoti Oliver Spasovski, që do të drejtoj ministrinë e punëve të brendshme, dhe do të jenë Milla Carovska, një ministre që ka qenë në Ministrinë e Punës dhe Politikës Sociale, dhe do të transferohet në Arsim. Do të thoja që kemi figura të reja në ekzekutiv të ri, por do të shohim se do të jetë sfidë tash që situata me koronavirusin, por edhe një sër problematikash të cilat e presin vendin. Zekeria, Ali Ahmeti thirri një tryezë të liderëve shqiptar, por këtë të fundit e bojkotuan për një sër arsye. Është një bisedë që pata para pak ditëve me kreun në Aleancës për Shqiptarët, zotit Zjadin Sela, a ju shprej gatshëm që tryeza të zhvillohet në një dit tjetër. Mendon se do të ketë një takim nga afër të krerve të partive shqiptare? Është e nevojshme diçka e tillë? Në situata të rëndësishme për shqiptarët e Maqedonisë është e patjetërsueshme dhe do të thoja do të jetë lakmueshme, pra një tryezë e partive shqiptare për të diskutuar, por edhe për të rritur pazarin tek partitë maqedonase. Por do të thoja që BDI në takimin që e thiri pak ditë më parë nuk i mori pjesë asnjë parti shqiptare. Dhe në atë takim e mbajti me gazetarët dhe mbajti një briefing me gazetarët dhe njoftoi se nuk e ka ndërmend më të thretë një takim tjetër të partive shqiptarëve, me arsyetimin se partitë shqiptare po bëjnë taktizim dhe janë kundër tryezës së partive shqiptare. Në anën tjetër e kemi opozitën, e cila thotë se tryeza e partive është dashur të thiret shumë më herët dhe kërkojnë llogari nga zoti Ahmeti që pse nuk e ka thirrur tryezën e partive shqiptarëve më herët ku është dashur të raportoj për qeverisjen me zotin Zaev. Dhe kemi mos marrëveshje dhe përplasje politike mes opozitës, sidomos pas daljes së 15 korikut, pra pas përfundimit të procesit zgjedhor, të cilin opozita e quan si proces
të falsifikuar me vjedhje dhe me plot paregullësi, ndërsa e kemi në anën tjetër BDI-n e cila menjëherë pas zgjedhjeve e ftoi takimin e partive shqiptare. Nuk pres në një periudhë të afërt kohore, nuk pres të ketë një takim të partive shqiptare, për shkak se si tash vendin e presin shumë sfida dhe se dy bloqet shqiptare do të koncentrojnë veprimin e tyre politik njëra në qeveri, në ekzekutiv dhe tjetra në kuvent. Kjo është ajo që mund të themi rreth tryezës së partive shqiptare. Zekrian, të falenderoj edhe njëherë që gjetë kohën për intervistën. Ju falenderoj edhe juve.